Krye i Partisë Demokratike të Shqipërisë, Luizin Basha, ka zhvilluar për ditën e sot me një takim me ish kryetarin e forumit rinor Eurosocialist Durrës, Ardit Kurtusha, dhe drejtuesin prej vitesh të njësisë administrative nr. 6 të qytetit të Durrësit, Serjan Mazreku. Duke shprehur mbështetjen për Partinë Demokratike, ata janë shprehur si subjekti politik ku kanë aderuar për një kohë të gjatë Partia Socialiste, është uzurpuar tashmë nga dy individ. Dëshira dhe kapja e partisë është aq e madhe, saqë shikoj çdo ditë më shumë dim emri Bangjush Davës akoma kryet fushatës të qytetit numër 2, siç është qyteti i Durrësit. Pra, dëshira për të marrë pushtetin me dhunë dhe me çdo formë ku bën që ne dhe me partnerin ton strategjik Amerikën të cënojmë marrëdhëniet tona. Bangjush Davës është kryefjalë e çdo pjesëmarrësi në jetën politike aktive të politikës, e dëgjojnë dhe e dinë të gjithë që është i padëshuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aq më tepër në qytetin e Durrësit është akoma dhe më e padëshuar. Por kapja që ato kanë dhe shitja e qytetit që është bërë për interesa të njërit apo dikujt tjetër, ka bërë atë që ai të mos tërhiqet dhe të vazhdojë sulmet e tij, të vazhdojë përpjekjet e tij të fundit për të marrë vota dhe pse jo për të bërë edhe ndërhyrje tek ato vota. Kjo është arsyeja pse unë sot do shkoj në Zimbabwe. Për ta heqë të lojë blokimin dhe qytetarët, për ta heqë të lojë uzurpimin nga dy veta, tre veta në Durrës, ku gjallë që kemi delë të artisionistë, punë që kemi bërë ne, të shkojnë dhe një person. Kjo është arsyeja, pëse unë të zhjithë të gjithë talë në këmi, që të mbështesim Partinë Demokratike, pa dalim, dhe mos të marrin Lemosha, mos shkojnë pjesë e Lemoshës për gjarët vogle, sepse kontribuës që darë me të një të jetë diçka madhe, Antari i Partisë Socialiste Durrës, Ardit Kurtusha, ka qenë edhe më herët shpesh kritik mbi mënyrën e drejtimit të Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit.